Çajzi menaxhon sheqerin në gjak. Rritja e nivelit të sheqerit në gjak mund të rris rrezikun e ndërlikimeve të shëndetit. Siç është diabeti tipi 2, sëmundjet kardiovaskulare, sëmundjet e veshkave dhe depresioni. Konsumimi i sasive të mëdha të sheqerit, sidomos nga pijet e ëmbla, tregon se janë arritur vlerat e sheqerit në gjak dhe rreziku i prekjes me diabetin e tipi 2. Kështu që ju duhet të përdorni çaj të zi pasi ai ndihmon në rritjen e insulinës në trupin tuaj. Sipas studimeve, ju me anë të çajit të zi do të menaxhoni sheqerin në gjak. Në fakt, ju duhet ta konsumoni atë pa i hedhur sheqer, sepse kështu sheqeri në trup do të stabilizohet.